Kushtet janë shumë të vështira. Burrin e kam stresuar, është ka bën ndërhyrjen dhe janë shumë kushte të vështira. Kena baj, nuk kena kulana as ku gatuj me një dhomë to. Po si nuk ka konvikti banjo me mulo me bodosh? Jo, nuk ka. Po si ja bani jo? Ku na lënë na për këshi ose na për tafër? I ditë, po i ditë jo rrim edhe më shumë pa u la. Por se fëmijë i lajm baj govate. Govat, i lanë bebat e vogla. Po sa të ardhun a keni jo? Vetëm minimë ekonomike, s'kena të ardhun. Sa është minimë ekonomike? 58.000 lek. Sa është në? Burri punan, s'punan, jo, sa është i smurë? Jo, është i smurë. Edhe vetë jam e smurë, më ka dalë i gjandër të gjoksi, edhe më blokot edhe prymë, jam bëhe edhe atërin për thamë së tirë, pare i vitë, në vjetë të bëhe, po jam shumë kurset të vështira. Fëmi keni dy, dhe më thamë. Po, dy fëmi. Sa vjeç edhe i herë? 9 edhe 4. 9 edhe 4. Më thaj që djali... Po, i vogli është me infekcion, e kom pas e shtrum të spitali të doktoresh Greta, ma shtrejt e infektive. Se me vjetë e jeshelë, më thaj të ka marrë infekcion të djali. Temperatura 42. Njanin e kom pas në shpi e majti burre, kurse tjetërin e majta onë të spitali. Shumë vështirë. Adhe... Sa mu i keni këtu? Prej sa kosë rrini këtu? 7 mu një të... Si ertë këtu? Na ertë me shkumë të bashkia. Ku keni jetu për para? Të kishe modhe në përmëntime, në blikë, ta s'kena jetu, ku kena jetu me qira, të në herë. E tërë s'keni pas mundësi, që pas... s'as mërë burri, se më thamë. Se as mërë burri, të 7 mu i s'kena pas mundësi me pagu. Qira ne ka pagu kisha, nuk e kena pagu vetë asë të herë, vetëm se kisha e ka pagu. Ma në e keni randur bashkis? Po, i kena randur bashkis. Po, shkum të mutrat e në Terezës. Mutrat e në Terezës ka fol me Valbona Akullën, atëherë ato kanë fol me bashkis, ka ardhë prezit, duke të ka një në ka marrë të kruzimi të Isaja, po kanë ka bje shi e stuhi. Në kanë pruat atë natë këto, ujtë të mëtëm të të katër, kështë në kundrona. Kena i katë natë, e në ardhë nesër të ikëm të kushrejni të përshënë. Momente. Ju kanë pru sa për momente? Për momente. Ndo është mi u që? Për momentën pasë është emergjente. Emergjente. Po, puna jonë. Për javë, kaloj e javë, jo, kaloj dy javë, jo, su pa kur kush i tu për me pa gjentën të. A keni shku ju në bashki me ja kujtu që na keni thanë këshu këshu? Keni kanë bashki ju? Kena shku. Qa ju kanë thonë? Kena shku, jo do bëhet letra për bunës qiraje, jo, ne, jo, ne, nuk e di. Ku keni jetu për para jo? Ne kena jetu mas kishës madhe për punë e herë. Për para se ma, në Shkodër keni jetu gjithmonë? Po, Shkodër, do kam nejtë edhe të repiteran, po atjerë kena ardhë në Shkodër. Kena nejtë në blikë ne ka pagu kisha shpinë. Për jo blike kena ardhë në Shkodër, gjithmonë të kisha. Gjithmonë të kisha. Po, se vetë, motër nagë dhe motër të atina se kanë do për nejtë. Për ushqime si ja ban? Se 50.000 lek nuk besoj. Ushqime i kam rëndur edhe kishës, edhe drejtoreshës i kam rëndur për ushqime, po më shumë të kishët të jo. A ju kanë më një herë mos më pas? Po, po, shumë herë. Shumë herë kam nejtë edhe pa bukë, shumë herë në është e kam marrë. Kam pro dhe fmit pa bukë e mja pa blenë mësusja bukën. Të shkolla. I pita i bërë kësa ka pas mundësi ja ka blejtë. Shumë herë ka ardhë dhe djali ma ka hëngër, të të nuk, që s'kisha që mi dhanë me vete, të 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 kam hëngër nadje, ku shëpyte, të në është të nëse pyte, po e ato e kanë pyte, të të kam hëngër nadje të shpia, në është të i kanë vodhe pa fjetë, vëtëm me uje shëqërë, të s'kam pas ku matë. Ato 50 sa mi lekë që mërëni, që bani ma të lekë, si me thani, për një mujë, që ju dalin atë lekë? Qa banë në momentin që i merë një nimen ekonomike, qa banë i matale? Dhe mund blenë dëmata një shtu përrimë. Vetë mushime, dhe po, më thamë. I përdorni veç për ushime. Po, që i marojnë, ma sa ditë dhe marojnë? Dy javë, tri javë, pra pjesin keshë. Këto janë teshat, po, po të si lanë këta teshat? Po teshat duhet me lanë me dorë, duhet me mush ujtë e shkolla, se s'kena uja në konvekt. I
S'ki ku i vend, dhe më thonë, ja, kisha ti vend. Ja, shkom ku i vend, vetëm si i vend nga va. Dhe më thonë, mush ujë në shkollë, po, vjen e dzejnë këtu nëllë. Po, e dzejnë këtu nëllë, i laj një aty, edhe i hapi të drejtarja, se s'kam ku i hapi. I ta në tisha të shpisë, po, tana. Po. S'ki raft ku me i vu. Edhe dhe të rosh me i vu në... Po, si të lamë, si të pa lamë një aty. I ta jo në shime që kënë frigorifer? Po, s'kam tjera. Ne jena shumë kushtet vështira, ose po marrë dy fëmijë, edhe po dalë të ura, bon se po rrëtë më të më lurë, bon se në këtë kushtet sjetohet më. No.